Tre raste të reja janë identifikuar në Elbasan me virusin e etheve të nilit, duke quar në 5 numrin e të prekurve në këtë qark. Sipas burimeve zyrtare, këto tre raste janë identifikuar konkretisht në Cërrik, një 84 vjeçar, në Papër një 73 vjeçar dhe në Tregan një 60 vjeçar. Të prekurit nga ethet e nilit po ndiqen nga specialistët e IShP-s, dhe aktualisht gjendja e të prekurve paraqitet stabël dhe nuk ka asnjë rrezik për jetën. Vetëm pak ditë më parë u identifikuan dy rastet e para, më saktësisht u konfirmua në fshatrat Gjergjan dhe Jagodin, por fatmirësisht të dy rastet janë të shëruara dhe jashtë rrezikut për jetën. Aktualisht, pas alarmit të krijuar nga shfaqja e këtij virusi në qarkun e Elbasanit, Instituti i Shëndetit Publik në bashkëpunim me institucionet e tjera kanë marrë të gjitha masat dhe kanë kryer dezinfektimin e zonave ku janë identifikuar personat e prekur nga virusi i etheve të nilit.